O zotri, e, po, seriozisht për këtë keni marrë për kot që kur ka ardhë dashe, Pa, pra. dashe unë, çka ka Pa, e, dashe. Po qa, jo po, ka ardhur Fatmir Mediu. Po çfarë thua? Da shej është në kali për Po, po, ballë. po, dashe Sula, Ja, se, Sula, se po. dashe janë gjitha. Se si punojnë në televizion në këta? Pa janë të pirë tërkohë. Po s'mbajnë mend emrin e tyre. Jo bre, ka kapur Se- skleroza këto kohët e fundit, po nejse. Po çfarë skleroza? E, po keni marrë çik për kot tani, alla, Po vetëm çfarë kemi kap çdo marrë gjë, për, por. për kot ose kur punojmë, pse punoni, kur s'punojmë, pse nuk punoni? Çfarë është shumë me këta? Ne do tash këta. Po bela e madhe. o. Ore, di se është puna bleviske. Tash i dashnori ka një cik biografi të keqe, një cejn, e ke parasysh? Po, lëre se themi dot, po ashtu e bëjmë. Pa edhe që ti rregullojmë një cik këtë na ka thënë se na mblodhi një disa e tha tash taksirat këto 2-3 muaj sa të vi vera tha merruni një cik kështu gjeni çfarë të ketë me aflatoksina të kapim të sekuestrojmë Do të bëjmë me çik PR, tha, ne deri tash i kemi bërë vetëm pinë. Pastaj arin do ta bëjmë më vonë. Që të duket që punon domethënë që sa u vu ky, Mirë, a Ari, Ari më varda. vonë vjen. A, më vonë ti drejt. falen mëkate. Po de, A, po si pat ju ato me aflatoksinën, janë një pikë ca ton, sa ishin aty Po, nga. shumë kapët ande jo, burr, çfarë ishin? Po ato s'kishin fare aflatoksinën, po kemi me shishka me vete i spërkastin. Sa hynë në doganë, tak, shishkën e aflatoksinës, ja hedh aty, edhe I ma laks. Ti ashtu çik njëri e mban me muhabet, tjetri ja hedh. Pastaj i verifikojmë me proces verbal dhe me anën fotografike, dalim në media, arritje u bë, kjo u bë. Po, Po, po bën punë dashi pra do me Pra thënë. është pak problem për dashje se si thonë ajo fjalë e urtë popullore më mirë të dalë emri se sa nami, Po, si pra, është? do Ajo- thonë njerëzit që qyr që Ajo erdhi për një dashi. grusht me para, ore, është Tamam. tjetër e shprehje. Jo, jo, është i keqi, i forti dhe i bukuri. Be, edhe me i shëmtuari ai Ah, tjetër. po, Nëse është tjetër. Vedi. Po mirë burr, tani keni filluar me spat madh dhe çfarë t'ju dali para, ha? Po tash normalisht ore derisa të filloj vera derisa ta tham mirë. Po e di si është puna. I pat këta që u përshua këta nga Shkodra. Po, alla, Na, ande 10 ande veta. i hoqët ju ata. Ç'ne ata? Ata nuk ishin tanët breviskë se tash dashi i njeh këta të PD-s, këta të infiltruarit, i ke parasysh? a? Se i ka pasur atje, në bastioni vetë. Aha, i dalloj si fytyra. Po i dalloj E, direkt. tha Rama, hajde se më grinë, tha se e po e mban mendi që doli Rama që tha do ta shkrija AKU në fare. Po. Ishin ca të PPD-s aty edhe Ah, ky s'po i prandaj. gjente dot, e tha do ta shkri fare. Na bre lalaj, tha me çfarë bën? Edhe ky pastaj hoqi vetëm ata. Domethënë Po. mori Dashin, Dashi i kryeinspektoi ata edhe i dallovi. I nuhata i kush është PDI-sta. Po i dallon ai se ata rrinin kështu, si shinin po, zura, nuk i parasysh. I bënte ca pyetje provokative ky për shembull, Qa i thoshte pyetje? na çvendi ky Rama e Sala e ata i thoshin tek e ngri. A e se kujtonin se ishi i veti akoma? Po kujtonin se ishte i veti pra. Si tash se ishte fillimi de, edhe kështu domethënë. Do vazhdoni me kontrollin kështu, s'do lini më çdo gjë, ha? Ore po lëvizim me qeska me nikel me vete bre. Si me nikel. alla. Po me nikel nuk do hedhi mandarinave këtyre që kapen andej lart e poshtë. Po si iku njolla dashit, nuk Po na sa lon. ti i njolla bre. Pra, se Ne i pra atë po mundohemi de, ajo është selbi i gjes. Mira, shikoj ju mos u merrni te dyqanet e këta që shesin, shikoni ande ku hyn te doganat e gjërat, mos u merrni aty jo burr, se Ore atje kemi ka vajtur, faje. këtu vim të bëjmë ndonjë lek për vete ore. Ah, Atje kemi vajtur për Të kështu. marrin e këta tonik në cilësi. Po mirë të tash edhe ne njerëz jemi apo ne na ka prelopa neve. Po çfarë fleta? po ora keni A dhe po ju ti u drejtë. mendove ti? Ha, U mendova u unë. mendove? Do ta mbaj dyqanin. Mbaje bre. Njerëzke? Po ta gëzosh. o. 100.000 lekë i dham duke, Ta ha? gëzosh. Po pagu gjoba, Po, gjoba. Po. 4, Ha. 5, Ha. 6, Ha. 7, Ha. 8. Ta gëzosh. o, Po çuna. bini dhe ato. Hajde ik tash. E to, e to. Po, po. Ha, bre, se- Po mirë, po mos u dukni për ja 6-7 muaj, ore. Po jo bre, do vinë ata të turni Hajde tjetër. një sekondë. Ore do ju shoj dashi, do ju heqin nga puna, burr, çfarë është ky korrupsion se në televizion pra, tani? tamam, burr? Jo, jo, po këto janë kështu bre. Se po s'janë lek këto bre. Tjetër gjë bre, po le tash i ikini, fikini ato kamera. Fikini kamerat se do vim të pimi kafe ande nga juve. Aha, Urdhë? mirë, hajde, hajde, hajde se po presim aty poshtë. Po pra, shisha, nesër. Hey! Të i rejnë në një 50 që këtë çmimet unë za të bëj këto parato. Bëj çfarë të duash pa. A mi. Aha. Shtator, mirë. Vetëm në 100 shkë mos e ngrethe. Po, tamam. 500.